vet me arsye sepse ti shqetësohesh kaq shumë në jetën tënde dhe ke kaq shumë mangët, ose sepse ti ke bërë kaq shumë gjëra të rëndësishme në jetën tënde. Ke bërë shumë të rëndësishme punën, marrëdhënien me njerëzit e tjerë, ke bërë shumë të rëndësishme imazhin për veten, apo se si tjerët mendojnë për ty. Dhe të mundohesh kaq shumë që të mirëmbash kaq shumë gjëra kërkon shumë energji dhe shumë mund. Prandaj, unë do të bësh këtë ushtrim sot. Dhe ta garantoj që do të ndjesh shumë herë më i qetë dhe më në paqe me veten tënde. Bëj një listë të gjithë gjërave që ti i quan të rëndësishme në jetën tënde dhe në këtë listë veço me vistë të kuqe të gjitha gjërat që faktikisht nuk përbëjnë rrezik për jetën tënde. Mbaj në atë listë vetëm gjërat që vërtet janë të rëndësishme për shëndetin tënd mendor apo fizik. Ta garantoj që 90% e atyre gjërave në atë listë nuk përbën do një rezik që si shtje me ndonë me mendjën të ndë. Edhe po të ndodhin, edhe mos ndodhin, për sëri ti do t'jesh okej, do t'jesh gjallë, do t'jesh mirë. Bëhe këtë listë edhe do t'ashohesh sa më mirë ti do ndjesh.